sistemit arsimor shqiptar një çorap njësoj si Partinë Demokratike, do më dhe bënë si shëmbëll tyre në Partinë Demokratike, janë organizatorët të tyre loj mashtrime. Mashtrime, pikrisht me angthin, me stresin, me trishtimin, me dëshprimin, si qatë the tjetër, se i kenë seri këto të dhimbjes kur duan. Ky sistem, Josefin, është sistemi meritës. Si sistem. Dhe meritën nuk e garanton dot njeriu. E garanton sistemi. Kjo është bindja ime, kjo është bindja jonë. Dhe pikërisht, të gjitha këto mesatarët që i tunë në ju, ju nëzirin blof, jo se bëjmë ne kalkulime, po se kalkulimet janë kompjuterike, me kode, dhe për çdo person, jep kodin të marrësh përgjigjen. Dhe deri tani, po të them, në zyrën time, që ta dish, unë kam ngritur një task force që merret vetëm me verifikimin e të gjitha rasteve që shfaqen në publik. Ose që ankohen njerëzit. Se është kollaj të bësh atë që bën ti. Ti japësh dhimbje zërin tënd. Puna është zërit të dhimbjes ti japësh përgjigje. Ti japësh zërin tënd, dhimbjes tjetër është kollaj. Bësh sikur ke një dhimbje të madhe, ndërkohë që jam e sigurt që jam 100% i sigurt që as do me ditë fare, bile po të të pysin, të thoshin a je dakord të bëhet në i tërmet që të shëmben gjithë godinat, vetëm Shqipëria tjetë më mirë pa Tiranën, ti do ishe për tërmetit, nuk diskutohet, dhe jo vetëm ti, fatkesisht. Por ky është sistemi meritës dhe maturantët dhe gjithë nxënësit që do jenë matur vitin tjetër dhe vitin tjetër ta marrin vesh që ai që është më i miri ka drejtë zgjedhje pari. Duan të zgjedhin parët, të jenë më të mirët. Mbasi më të mirët mbarojnë punë, në raundin e parë, nga 10 dek, do lirojnë 9, se do marrin vetëm një, dhe po t'jap dhe sa njerës, nga ta që shpërdoroni ju, faktikisht, do të kenë shansin e dytë. Po thuaj se të gjithë. Po thuaj se të gjithë. Unë nuk do ju lexoj këtu falënderimet e shumë maturantëve të vjetshëm për këtë sistem. Nuk do ju them këtu as se çfarë thon mësuesit. Do ju them vetëm një gjë. Kur u bën zgjedhjet për universitetin, ju e bët shumë konferenca shtypi, ku pa e thënë drejt për drejt, në fakt thatë që disa rektorë, ndër kryesorët, i përkasin krahut që voton për ju. Dhe këtë e quhet një fitore të demokracisë studentore, madje një nga ata që më kujtojnë gjithmonë Luciano Pavarotin, një deputet, nuk e di pse e lidh me Luciano Pavarotin atë, tha që fitoria e idealeve të lëvizjes dhjetorit 90, a i me siguri kush e di se ku spiononte në 90-ën, për ata që ishin në lëvizje, gjë për cilën së mund të akuzoj ty për shumë, por e tha këtë gjë. Tani, më thuj një gjë, si zgjedhet një rektor, një, nga ata që votojnë haptas për ju, që të thotë që ju keni drejtë. Një rektor. Si ka mundësi, se të gjë këtu, se ka këtu edhe profesor dhe profesoresha që vetëm titullin kanë, se kur i dëgjon, thu u kubet. Një rektor. A, janë të konformuar dhe këta, për çfarë arsye?